На парламенте Европия не сюрпритета жвилот бете име амендаменте мез депутетаве нга групите Гелбрве де социалиставе ќе кундршојн ветон Булгарен дај Македони са верјут. Dhe të Partisë Popullore Evropiane që mbështesin kolegët e tyre bulgar. Në seansën ku pritet të shqyrtohet raporti vjetor për vendin ton, bllokata bulgare është më së sigurt. Për këtë vendim të fqinjut lindor, deputetët e gjelbër dhe socialistët kanë dorëzuar dy amendamente për ndryshimin e raportit. Në të parin, zyrtarët e shtetit bulgar akuzohen për deklarata provokuese për çështje historike që ndikojnë për Maqedoninë e Veriut, ndërsa thirrën që autoritetet bulgare të përmbahen nga ato deklarata dhe krahas fushatës zgjedhore që zhvillohet në Bullgari. Në amendamentin e dytë mbështetet përgjigja me pjekuri e zyrtarëve qeveritar të Maqedonisë së Veriut ndaj këtyre provokimeve. Amendamentet janë propozuar nga 4 eurodeputet: Tonino Picula, Kroaci; Tanja Fajon, Sloveni; Andreas Schider, Austri; dhe Marek Belka, Poloni. Këto propozime kanë irrituar zëvendës presidentin e Bullgarisë Iliana Jotova, e cila përmes një postimi në Facebook është shprehur se eurodeputetët po përgatisin amendamente të palejueshme në rezolutën për Republikën e Maqedonisë së Veriut. Gjuha e urrëties dhe deklaratave provokuese, si dhe shtypja e të drejtave të njerëzve me vedi e bulgare janë markë mbrojtëse e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Amendamenti i përgatitur edhe njëherë konfirmon dështimin e shtetit bulgar për të shpjeguar partnerëve të tij europian pozicionin e vet mbi Republikën e Maqedonisë së Veriut. Nga ana tjetër, Andrej Kovacev, eurodeputet nga Partia Popullore Evropiane, ka thënë se grupi i tyre në shenjë solidaritetit do të përkrahin Bullgarinë, duke iniciuar dy amendamente të lidhura me mosplotësimin e progresit të Maqedonisë së Veriut në zbatimin e rekomandimeve të mëparshme të Parlamentit Evropian për diskriminimin e qytetarëve që deklarohen bulgar. Eurodeputetët e gjatë inkurajojnë autoritetet dhe shoqërinë civile të ndërmarrin masa adekuate për paqe historike me qëllim të ikalimin e problemeve. Ndërsa Angel Gjambaski, deputet nga grupi konservatorve europian dhe reformistëve, veprimet e grupeve e të gjelbërve dhe socialistëve i quajti si skandaloze, aq më tepër kur kryetari i Partisë së Socialistëve është Sergej Stanishev, i cili është përfaqësues bulgar në Parlamentin Evropian. Për vite me radhë Maqedonia e Veriut merr vlerësime pozitive në raportin e progresit. Megjithatë, Bashkimi Evropian nuk arrin ta miratojë datën për nisjen e bisedimeve. Fillimisht bllokonte Greqia, ndërsa pas marrëveshjes për emrin e ri të Maqedonisë, Bullgaria kushtozoi bisedimet me zgjidhjen e kontestit rreth historisë së gjuhës dhe popullit maqedonas.